Suksesi nuk është përfundimtar, dështimi nuk është fatal, guximi për me vazhdu përpara ka rëndësi. Më mirë të dështosh me originalitet, se sa të kesh sukses me imitim. Suksesi zakonisht u shkon aty në që janë duke kërku. Mundësit nuk ndodhin, ne i krijojmë. Kam zbulu se sa ma shumë punoj, aq më shumë fat kam. Mos u bëj një njeri suksesi, bëhu një njeri vlerash. Boll ndoqe parat, ndiq pasionin. Nëse nuk do të rrezikosh të zakonshmen, duhet përshtatesh me të zemër. Ata që janë aq të çmendur sa mendojnë se do ndryshojnë botën, ata e bëjnë. Bëj çdo ditë një gjë që të frikson. Progresi i vetëm është të dalësh nga zonat e rehatisë. Mos e lër frikën e humbjes të jetë ma e madhe se dëshira për me fitu. Nuk ka sekrete për suksesin. Është rezultati i përgatitjes, punës së shumë dhe mësimit nga dështimi. Këto ishin disa nga thëniet motivuese.